Palishmëria, shkelja e ligjit, veprimet korruptive, sjelljet e pahijshme apo komunikimi jo etik kanë çuar në prang 48 efektiv të policisë së shtetit në 6 muaj të këtij viti. Ndërkohë, për 208 të tjerë, materialet janë referuar në prokuroritë e jurisdiksionit të përgjithshëm. Vetëm në 25 ditët e këtij muaji janë vënë në prangat e policisë 12 efektiv. Një është pezulluar nga detyra dhe 8 të tjerë janë nën hetim në gjendje të lirë. Të dhënat e agjencisë mbikëqyrjes policore saktësojnë